Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kuroni infeksionet e veshkave, vetëm duke konsumuar këtë frut gjithmonë pas darkës. Mësoje e cili është. Infeksionet në veshka dhe ato në rrugët urinare janë të përapura ndjeshëm, sidomos në periudhat e vjeshtës. Infeksionet nisin që nga veshka deri në traktin urinar, duke u manifestuar me dhimbje, temperaturë dhe djegje. Problemet me infeksionet nuk duhen anashkaluar, sepse i hapin rrugë problemeve të tjera që rëndojnë në shëndetin tuaj. Hapi parë në rastin e këtyre infeksioneve është pirje sa më shumë ujë. Të pini gjithashtu edhe lëngje në mënyrë që të nxjerrni jashtë bakteret nga organizmi. Një nga lëngjet më të mira kundër këtyre infeksioneve është ai i shegës, i cili është i pasur me antioksidant. Por cilat janë vlerat e shëndetësore të shegës? Sipas të dhënave, shega është e pasur me vitaminë C dhe antioksidant që luaj një rol thelbësor në parandalimin dhe akumulimin e bakterieve në veshka dhe rrugët urinare. Vitamina C forcon imunitetin dhe e bën atë më të aftë të luftojnë bakteriet, ndërsa antioksidantët eliminojnë toksinat. Një sistem i fortë imunitar ofron një shërim më të shpejtë këtyre infeksioneve. Por si të përdorni lëngun e shegës kundër infeksioneve? Për shëndetin e veshkave dhe të traktit urinar, ekspertët rekomandojnë ngrënien e një shege ose pirjen e lëngut të saj çdo mbrëmje para darkës. Pirja e rregullt e lëngut të shegës largon shenjat e infeksioneve dhe rezultatet vërehen shumë shpejt. Por cilat janë mënyrat të tjera për trajtimin e infeksioneve? Përveç shegës, njerëzit që preken shpesh nga infeksionet e rrugëve urinare mund të përdorin disa kura natyrale, të cilat ofrojnë një trajtim efikas për këto probleme. Edhe lëngu i limonit është një prej tyre. Limoni është një burim shumë i pasur i vitaminës C dhe antioksidantëve, që krijojnë një mjedis alkalin në organizëm. Lëngu i limonit pengon në rritjen dhe zhvillimin e bakterieve dhe nxit urinimin. Ai nxit eliminimin e toksinave të rrezikshme nga trakti urinar. Lëngu i mboronicës së kuqe parandalon shumimin e bakterieve të këqija në rrugët urinare. Ajo eliminon toksinat dhe pengon rishfaqjen e infeksionit. Me një pamje po aq mahnitse dhe interesante sa edhe ka e shijen, shegët mund të quhen eliksiri vërtet i jetës. Kokrizat e vogla të panumërta me ngjyrë karakteristike të kuqe mblidhen në mënyrë perfekte brenda këtij fruti me vlerat e jashtëzakonshme shëndetësore. Shega është padyshim ndër frutat më të përfaqësuar të stinës së vjeshtës, të cilat mund të konsumohen me shumicë edhe gjatë dimrit. E mbushur me vlera dhe shije, shegët prej kësaj kohe njihen si një ilaç natyral që promovon shëndetin e mirë. Shumë studime dhe ekspertë konfirmojnë prej vitesh se shega ka vetëm të mira për organizmin. Ndaj në këtë video do ju tregojmë ndikimin e shegës kundër diabetit dhe për shëndetin e mirë të zemrës. Si ndikon shenga te diabeti? Një studim i vitit 2014 tregoi vlerat e shegës te të sëmurët me diabet tipi 2. Pavarësisht se vetëm shega është një frut që përmban sheqer dhe mund të duket si zgjidhje e gabuar, ekspertët thonë të kundërtën. Një studim ku morën pjesë 85 persona, të cilët konsumuan sasi të caktuara të lëngut të shegës, u vure se vetëm pas 3 orë se 4 orësh këta persona patën ulje të nivelit të sheqerit në gjak. Megjithëse mjekët nuk japin ende të dhëna se si ky frut ndikon dhe heq glukozën e tepërt nga trupi, kanë disa shifra se si mund ta konsumoni atë. Këshillohet një sasi e caktuar për konsumimin e këtij fruti në ditë në mënyrë që të përfitoni vlerat e shumta. Ekspertët rekomandojnë 1.5 ml për çdo kilogram të trupit, pra rreth 105 ml për një person me peshë 70 kg. Konsumimi i kokrave të shegës ose lëngut të saj ndihmon uljen e ndjeshme të glukozës në gjak, duke ulur kështu rrezikun e prekjes nga diabeti. Këto shifra janë të njëjta si te femrat, ashtu edhe tek meshkujt. Lëngu i shegës mund të ndikojë edhe në shëndetin e mirë të zemrës dhe të sëmurët me diabet. Ky frut ndihmon uljen e rrezikut të prekjes nga arterioskleroza, gjithashtu edhe një sër sëmundjes të tjera kardiovaskulare, të cilat mund të shkaktohen nga diabeti.
duke qenë antioksidant shumë i fuqishëm e plot me vlera, ndihmon organizmin në shumë mënyra. Këtu përfshihet ulja e sheqerit në gjak, kolesterolit të keq, gjithashtu edhe në përfundimin e përhapjes së qelizave të këqija në trup. Prandaj, përfitoni të konsumoni këtë frutë të mrekullueshëm, për sa kohë mund ta gjeni atë të freskët gjatë muajve të vjeshtës, të dimrit dhe deri në pranverë. Pasi ta dëgjonit këtë video, ju ftoj t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Shega është ndër frutat më të rrallë në tokë, për nga vlera që ka për shëndetin. Ajo është fruti shërues i passhëm antioksidant, gjithmonë vlerësohet si simbol i shëndetit. Shumë studime kanë vërtetuar që bëhet fjala për një nga frutat më të shëndetshëm në botë, për shkak të ndikimit të dobishëm në sistemin kardiovaskular, nervor dhe atë të kockave. Është treguar që edhe doza ditore e ekstraktit të shegës, nga e cili më së shumti konsumojmë në çaj ose pekmez, mund të ndihmojë në uljen e tensionit të gjakut dhe niveleve të kolesterolit. Shkencëtarët konsiderojnë se kjo mund të reduktojë rrezikun nga sëmundjet e zemrës te personat e shëndosh me të paktën 17%. Përveç dobive për zemrën dhe për enët e gjakut, përbërësit e shegës pengojnë rritjen e sëmundjeve të gjirit, prostatës, zorrës së trashë, sëmundjeve të cilat mund të shkaktojnë rënje të imunitetit e të tjera. Shega është po ashtu e mbushur me vitamina C dhe konsiderohet mjekimi shkëlqyer kundër proceseve inflamatore, ndërsa zhburimi shkëlqyer i vitaminës B5, kaliumit, fenoleve natyrale, si dhe elementëve të tjerë si flavonoidet. Për ngritjen e imunitetit dhe parandalimin e çrregullimeve shëndetësore, ekspertët rekomandojnë konsumimin ditor të 2.5 dl të lëngut të shtrydhur të shegës ose atit të cilësisë të blerë. Ullëtimet kanë treguar se vaji i shegës mbron nga sëmundjet si diabeti, shëndoshja dhe sëmundjet e zemrës, ndërsa të pasur me antioksidant dhe shumica e bën shegën aleat të fuqishëm kundër plakjes. Ja kthen elastinën lëkurës, duke luftuar njëkohësisht kundër ekzemave, psoriazës dhe lëkurës së djegur nga diedhi. Acidet natyrore që i përmban redukton entjen dhe ndihmon muskujt. Shega është e pasur me fitoestrogen, të cila lehtësojnë simptomat e menopauzës dhe paramenopauzës, si ndryshimi disponimit, djersitja gjatë natës dhe mungesa e përbërësve të shëndetshëm ushqimor. Përveç të gjitha këtyre që u theksuan, lëngu i shegës përmirëson edhe funksionin erektil dhe ngre cilësinë e cilësisë suaj. Aplikimi i shegës në shtëpi është i madh, ajo mund të përgatitet në gjelantin, ëmbëlsira, shurup, melmesa, lëngje, liker, vera, uthull dhe çaj. Studime shkencore të ditëve të sotme po hedhin dritë me të vërtetën, përse kjo bimë është bërë kaq e dashur deri në mitike nga të gjithë popujt e botës. Që në lashtësi, rreth 3000 vite më parë, njerëzit i kanë pikasur cilësitë e veçanta të kësaj bime në drejtim të luftimit të sëmundjeve dhe përmirësim të shëndetit të njerëzit. Studime shkencore për rreth përfitimeve mjekësore nga shega kanë qenë të pakta. Vitet e fundit këto studime janë intensifikuar. Shumë shkencëtar po kryen kërkime shkencore, të cilat janë në stadin e provetave, të provuara në kafsh dhe pa aplikim në qenien njerëzore. Deri më tani, shkencëtarët e mjekësisë moderne janë befasuar nga të dhënat e para që kanë zbuluar në drejtim të dobive. Shega dhe lëngu i saj mund të parandalojë sëmundjet e zemrës, mund të parandalojë sëmundjet e dëmshme, veçanërisht ato të prostatës dhe të gjirit tek femrat. Ajo mund të ulë kolesterolin e keq, parandalon mbipeshën, lufton dëmtimin e qelizave, parandalon degradimin e ADN-s qelizore. Theksohet se shega ka ndërveprime me ilaçe të ndryshme, prandaj duhet të konsultoheni me një mjek për më shumë sëmundje që mund të keni. Shega është e pasur me vlera ushqimore si kripra minerale, vitamina C, vitamina K, vitamin B6, fiber e të tjera. Sot tregtohet si frut, lëngje dhe koktejl të ndryshme, prodhohet edhe vera nga shega. Shega është ndër frutat më të njohur që nga koha e Hipokratit. Mjekësia tradicionale përdor lëkurën, gjethe dhe farat e saj për të luftuar diarren, sidomos atë kronike dhe plagët e hapura.
Farat e pabëra përdoren për temperaturën, ndërsa të pjekura për kollën. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.